Afganët që janë strehuar në Shëngjin protestuan këtë të mërkur pasi rrezikojnë të dëbohen nga hoteli ku po qëndrojnë prej disa muajsh. Shkak është bërë mospagesa e detyrimeve nga njëra prej organizatave që financon qëndrimin e tyre në Shqipëri. Sipas administratorit të hotelit, pagesat nuk janë kryer që nga muaji janar, ndërsa është kërkuar ndihmëria e qeverisë shqiptare për të zgjidhur këtë problematik. Në Shëngjin ndodhen ende rreth 320 afgan pasi pjesa më e madhe e tyre janë larguar drejt shteteve të bashkuara të Amerikës dhe Kanadas.